Ne e dim shumë mirë që detyra e shtetit ton është detyrë kushtetuese për të mbrojtur monumentet e kulturës. Pra nuk është, është një obligim, nuk është një qejf apo një projekt afat shkurtër apo afat mesëm, është një detyrim për të mbrojtur monumentet e kulturës. Sot jemi përballë një projekti abuziv, i cili është i pamiratuar nga UNESCO, qeveria shqiptare nuk e ka informuar UNESCO-n, e për më tepër është një projekt i financuar krejtësisht nga shteti shqiptar, me një vlerë me TVSH, sepse qëllimisht është lënë në tabel pa TVSH, por është me TVSH gati 4 miliard lek të vjetra për një rrugë që është jo më e gjatë se sa 800 metra. Me 4 miliard lek të vjetra, ne restaurojmë lehtësisht 100 monumente të kategorisë së parë e të kategorisë së dytë në qytetin e Gjirokastrit, sepse i bie gati 300.000 euro për çdo objekt. Dhe çdo gjirokastrit e çdo qytetar i qarkut ton e di shumë mirë që me 300.000 euro jo vetëm e restauron një monument, por dhe rrihet zonë dhe bën atë pjesë të ekonomisë ton dhe si thua i kontribuon direkt asaj që me kaq bujë dhe me kaq propagandë cilësohet si turizmi kulturor. Ja pra ku janë paret, ja se si gjenden fondet, kur është puna për të bërë projekte betoni dhe asfalti, por nuk paska asnjë fond në këto 8 vite, por ndoshta, jo ndoshta, por edhe në këto 3 gjenerata, për të restauruar monumentet cilat sot lëngojnë. Që kur është shpallur ky projekt, tashmë i miratuar dhe me fondet gati, i kemi kontaktuar të gjithë partnerët tanë ndërkombëtarë. Janë të shokuar, vetë UNESCO është e shokuar, se si ka nisur një projekt pa miratimin në bazë të ligjeve ndërkombëtare, kartës për trashëgiminë botërore të cilën vendi ton konventës të trashëgimisë botërore, të cilën vendi ton e ka ratifikuar dhe është i detyruar ta respektojë. Në 172 i kësaj konvente kërkon miratim nga UNESCO para çdo lloj veprimi në nivel vendor, pra në nivel kombëtar nga shteti pal që është pjesë e UNESCO, siç është Shqipëria në rastin konkret.